Var, mas pari. Edhe vari është ai për shkak që i minimizon do më on gabimet e referve. Jo vetëm Po. këtë ndeshje, po flasëm në aspekt përgjithshëm. Edhe si duket, po vazhdon kjo avazi do më on me gabimet e referve edhe nuk ka me, qa me full për një gramëz, për një gramëz kur e dim që nuk është sëtë, po ka 100 skandale dheri me sëtë, dhe unë mendoj, nuk po dush me komentu këtë rast, po një referi tilë si Gramës Shole, unë mendoj që nuk i bë mirë as futbolit as Superligës. Pse të ne po thu, mund të këtë qenë, do shta, mund të këtë qenë gabim, për shambull, une... që që tha edhe Bekimi, njerë që punojnë edhe gabon, mund të këtë qenë edhe gabim kjo. Nuk është rast i parë që gabon Gramës Shole, nuk i bë gabimet e rastëshme. Ka plët gabime, ka plët skandale, dhe më onë, kjo është i funit, dhe i shala është i funit për ta. Po. Edhe, po thamë, nuk i bë mirë as futbolit, as Superligës, një referi tilë si Gramës Shrolla. Unë e okay. thamë me plët bindja dhe me përgjëtësi këta. Nuk e thamë pëse unë e kam diçka personale me ta. Po unë për thamë për të mire në futbolit.